Apo dush me hi dikuna në WhatsApp, me kontrollu? Që tash në të kallzoj qysh me hi edhe qysh me hi aty në WhatsApp, po qysh me kontrollu rrp, me këqyr me kon po bisedon, me kon po bashk bisedon, po dhe shka po ban, tek po ban. A keni të qartë, ti që se ki dit, mos thuj e kom dit, po ti që po thu, unë e di qysh me hi në WhatsApp. Pse po rrejnë? Mos që është tash video. Bane follow ruj videon që ne e shokët son shumë video interesant. A keni të qartë? Qyre videon? Qyre njerëz, me hi diku në WhatsApp nuk është lehtë. Nashta edhe mund me hi, po nashta edhe s'mund me hi. Po ti që thu me hi, s'ma merr mendja që mund me hi, s'ma problem, s'mund me hi. Ajo që tuti që hin dikush WhatsApp, mos tuti se problem e ka ai me hi WhatsApp tonë me të kontrollu, se do të thonë tepër, haker shumë i fortë i ron, kështu që as hakera hala s'ka një herë për herë. Kështu që rresh lirë, ti që se ki dit, mos harro. A keni kjo, kështu që mos tuti. A ti që po thu e kom dit, je të gënjysh, qa qa, mos harro me bo follow. Apo dush me hi dikuna në WhatsApp, me kontrollu? Që tash në të kallzoj qysh me hi edhe qysh me hi aty në WhatsApp, po qysh me kontrollu rrp, me këqyr me kon po bisedon, me kon po bashk bisedon, po dhe shka po ban, tek po ban. A keni të qartë, ti që se ki dit, mos thuj e kom dit, po ti që po thu, unë e di qysh me hi në WhatsApp. Pse po rrejnë? Mos që është tash video. Bane follow ruj videon që ne e shokët son shumë video interesant. A keni të qartë? Qyre videon? Qyre njerëz, me hi diku në WhatsApp nuk është lehtë. Nashta edhe mund me hi, po nashta edhe s'mund me hi. Po ti që thu me hi, s'ma merr mendja që mund me hi, s'ma problem, s'mund me hi. Ajo që tuti që hin dikush WhatsApp, mos tuti se problem e ka ai me hi WhatsApp tonë me të kontrollu, se do të thonë tepër, haker shumë i fortë i ron, kështu që as hakera hala s'ka një herë për herë. Kështu që rresh lirë, ti që se ki dit, mos harro. A keni kjo, kështu që mos tuti. A ti që po thu e kom dit, je të gënjysh, qa qa, mos harro me bo follow.